Shqipëria mund të ndahet nga Maqedonia e Veriut dhe edhe mund t'i nisë vetëm me bisedimet për antarësimin në Bashkimin Evropian. Këtë opsion e hodhi disa ditë më parë komisioneri i zgjerimit të Bashkimit Evropian Oliver Varhelyi pas kthimit nga vizita në Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut. Nëse përsëri hasim vështirësi me Maqedoninë, që do të thotë se ne jemi të pasuksesshëm për të bindur Bullgarinë dhe Maqedoninë e Veriut për të arritur një zgjidhje reciprokisht të pranueshme, atëherë mund të shkojmë përpara vetëm me Shqipërinë. Ky mund të jetë një opsion. Reagimi komisionerit Varhelyi ka ardhur si pasojë problemeve që shkupi po has me Sofjen për sa i përket çështjeve historike. Në nëntor të vitit 2020, Bullgaria ka bllokuar nisjen e bisedimeve të antarësimit të Maqedonisë së Veriut me BE-n, duke e kushtëzuar me arritjen e marrëveshjes në lidhje me kërkesat e saj për identitetin dhe gjuhën maqedonase. Sofia nuk e konteston identitetin maqedonas, por kërkon nga shkupi që të pranojë se gjuha dhe identiteti kanë në rrënjë bullgare. Shkupi e hedh poshtë këtë dhe gjithashtu hedh poshtë kërkesën e Sofjes që ajo t'i nënshtrohet kësaj pikpamje përpara se të fillojnë bisedimet. Në 2019, ish Republika e Maqedonisë ndryshoi emrin në Maqedoninë e Veriut për të zgjidhur një mosmarrveshje me Greqinë. Athina më pas hoqi veton mbi pranimin e shkupit në Bashkimin Evropian dhe NATO. Ngërçi i krijuar mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë mund të bëjë që Bashkimi Evropian të vendosë mbajtjen e konferencës së parë ndër qeveritare vetëm me Shqipërinë. Gjatë qëndrimit në Shkup, komisioneri për zgjerimi i Bashkimit Evropian Oliver Varhelyi e përsëriti faktin se nisja e bisedimeve të antarësimit me BE-n varet nga marrëveshja Maqedonisë së Veriut me Bullgarinë. Në lidhje me gjasat që Maqedonia e Veriut i filloi negociatat me BE-n në qershor, Varhelyi tha se kjo kërkon pëlqimin në të gjitha vendeve anëtare të Unionit. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev ndodhet në Bruksel, pikërisht për të diskutuar me përfaqësuesit e lartë të BE-s mbi procesin e pranimit të Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian, veton bullgare, por edhe deklaratat e fundit të komisionerit Varhelyi për mundësinë që Shkupi dhe Tirana të ndajnë rrugët në procesin e antarësimit në BE. A është e mundur të ndahen dy vendet? Për komisionerin Varhelyi, ky është një proces që bazohet në merita dhe këtu do të shihen edhe arritjet e Shqipërisë dhe përmbushja e kushteve. Dhe një test i fortë ishin zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, për të cilat komisioneri Varhelyi gjatë një dalje të përbashkët me kryeministrin Edi Rama në aeroportin Erina si të tha. Tani nevojiten rezultate të qarta përfundimtare të zgjedhjeve. Do të shikojmë të gjitha parregullsitë, qoftë edhe blerjen e mundshme të votave. Pa një parlament të plot nuk mund të ecet përpara në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian dhe ka ende mjaft punë për të bërë. E në funksion të këtij qëllimi edhe kryeministri Edi Rama shprehet i vendosur në lënien pas të një politike të vjetër konfliktuale me opozitën. Mandati i tretë të mos i ngjajë dy të parëve në aspektin e luftës së brëndshme politike. Partia Socialiste do ta braktis llogoren e asaj lufte të vjetër, bajate, banale, krejt të panevojshme për vendin, dhe përsa më takon dhe përsa na takon, ne do të fokusohemi plotësisht tek punët e mëdha për cilat jemi votuar dhe do të mbajmë dorën të shtrirë pas një ndërprerje për opozitën, për Partinë Demokratike. Mandatin e kemi marrë që ta ngjisim atë në majën ku e meriton dhe të gjitha energji dhe gjithë koha ime dhe energji dhe koha jon si shumicë që kemi përgjegjësinë të udhëheqim do të jetë në këtë drejtim. Mirëmbrëma, fillim jave të mbarë për të gjithë ju që po na ndiqni. E pra sot, një ditë pas ditës së Evropës, do të flasim pikërisht për këtë rrugëtim tonin në Bashkimin Evropian. Aq më tepër që sot ka pasur edhe një në Bruksel ka pasur një mbledhje të ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian, ku natyrisht është diskutuar për Ballkanin, është diskutuar për Shqipërinë, është diskutuar për Maqedoninë, por gjithashtu edhe për Kosovën dhe bisedimet e saj me Serbinë. Do të flasim sonte për këtë çështje këtu, do të flasim për komplikacionet që ka ky rrugtim i Shqipërisë dhe ideja e ndarjes së këtij rrugtimi prej Maqedonisë së Veriut për shkak të problemeve që ajo ka me Bullgarinë, por nga ana tjetër do të flasim gjithashtu edhe për bisedimet Kosovë-Serbi, do të flasim edhe për Europën ku po shkojmë. Pasi në 76 vjetorin e fitores mbi nazizmin, natyrisht që kanë rinisur diskutimet në lidhje me të djathtën ekstreme në Europë, me sovranizmin, le të themi, lëvizjet sovraniste në një pjesë
pjesë të mirë të shteteve të bashkimit Europian dhe çfar po ndryshon në mënyrë dramatike në atë a Europë në cilën ne duam të shkojmë. Për të folur për këtë, sonde jemi në studio me Una Ajdari, gazetare, eksperte për vëndet e Europës lindore dhe qëndrore. Mi mbrëmë, mirë se erdhe, Una. Përshëndetje. Është me ne gjithashtu Adri Nurellari, mi mbrëmë Nurellari, mirë se erdhe sonde në Spotlight. Është me ne Gledis Gjipali, drejtor ekzekutiv i Lëvizjes Europiane në Shqipëri. Mi mbrëmë Gjipali, mirë se erdhe. Është Arben Kashau, sekretar i Marrëdhënieve Ndërkombëtare në Partinë Demokratike. Mi mbrëmë, mirë se erdhe Kashau sonte në Spotlight, ndërkohë që në një lidhje Skype prej Maqedonisë së Veriut do të kemi zvendës kryeministrin e Maqedonisë, pikërisht Artan Grubin. Përshëndetje zoti Grubi. Faleminderit që u bashkëngjite panelit. Përshëndetje për ju, për të gjithë panelistët dhe faleminderit shumë për ftesën. Pas atyre deklaratave, le të themi, paralajmëruese që bëri Varhej, a jeni me një frymarrje më të lehtë sot pas përfundimit bisedimeve të ministrave të jashtëm të vendeve të Europës? Po, përfshi dhe vizitën e kryeministrit Zaev dhe zëvendës kryeministrit Dimitrov si dhe ministrit të jashtëm Osmani në Bruxelles dhe takimeve që kishin dje mbrëm dhe sot me të gjitha autoritetet më të larta të Komisionit Evropian dhe mesazhet janë tepër inkurajuese në çonse mund të ndiqni sot deklaratat edhe të zonjës von der Leyen edhe të zotit Borrell, të cilët pa ekvivoke theksuan që nuk bëhet fjalë për decoupling, darjen e Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut. Panelistët, ju, po edhe shqetarët e dinë shumë mirë që në këshillin e kaluar të Bashkimit Evropian diskutohet për ndarjen e Maqedonisë së Veriut nga Shqipëria për arsye të vonesave në reformat në gjyqësor atje tek ju dhe mos mbajtja e peng të së ardhmes Europiane të Maqedonisë së Veriut nga vonesat e Shqipërisë dhe duheshte që Maqedonia të ecën përpara, por aso kohë u vendos që të dyja vendet të mbeten në pako dhe ecuria e tyre drejt Brukselit të mbetet e përbashkët. Duket sikur jemi duke kapur njëri tjetrin për xhaketën, në momentin që dilin ju para ju të rreqim ne, pastaj kur dalim ne na tërhiqni juve. Më shumë duke si kur Brukseli ka nevoj të tërhiqet nga gjaketa, se sa cili do qoftë ven nga Europë juglindore, për arsye se po mungon leadershipi nga autoritetet e Brukselit dhe në mungjes të një dore të fort të autoriteteve të Brukselit dhe të varura nga politikat e vendeve antarët bashkimit evropian, po lën hapësirë që në Europën juglindore të vinë në shprehje edhe lojtarë të tjerë. Përfshi edhe me fushatën e fundit me vaksinimin dhe me, si që quaj unë, vaksinodiplomacin, apo edhe me vaksinonacionalizmin e shprehur nga Bashkimi Evropian. Nëse ju kujtohet një vit më parë, BE-ja mbylli kufit, mbylli eksportin e të gjitha mjeteve mjekësore, do të thotë për të gjitha vendet, përfshi edhe ato aspirante, si që janë vendet kandidate për antarësinë Bashkimin Evropian, që mos të eksportohen as maska, as respirator, dhe kjo vuri ndushim shumë vlerat esenciale të funksionimit Bashkimit Evropian, si që është solidariteti dhe bashkëpunimi. Qartë, për këtej të gjithë kritikave që ne mund kemi në lidhje me atës e çfarë ndodhë sonde në Bruxelles dhe me leadershipin atje. Problem mbetet qoftë në rastin kur ju plotësuat, le themi, ato kushte që kishin bënin me Greqinë dhe u bë marrëveshja e madhe midis Maqedonisë dhe Greqisë dhe premtimi në atë kohë ishte pikërisht avancimi në lidhje me statusin tuaj përsa i përket rrugtimit në Bashkimin Evropian, po ashtu edhe nga tani në këtë moment kur Shqipëria quhet që i ka plotësuar kushtet e veta, por pikërisht ky lloj kjo lidhje midis Maqedonisë dhe Shqipërisë i mban të dyja vendet peng. Për sa kohë ju nuk e zgjidhni këtë histori me Bullgarinë, duket që ne jemi po i shtym të gjitha në kalendat greke. Mua më krijohet përshtypja si kur ju shkon për shtati, çfarë do të qoftë konflikti i lindur midis vendeve të Ballkanit perëndimor apo çfarë do të qoftë vonese në zbatimin e reformave, për arsye se vetë Bashkimi Evropian nuk është në një kohezion në lidhje me politikat e zgjerimit. Ju e dini qëndrimet e Hollandës, qëndrimet e Danimarkës, po qëndrimet e vendit
tjera, ndërsa së fundmi kjo çështje është krijuar edhe në çështje kredibilitetit për administratën e Berlinit. Maqedonia ka një kontest me Bullgarinë i cili menduam që përfundoi me nënshkrimin e marrëveshjes për fshinjësi të mirë më 2 gusht të vitit 2017. Një vit para se të arrim marveshjen me Greqin, marveshjen e Prespës, por ja që nuk dohodhi ashtu, por ashtu për arsye se pas antarësimit në NATO, Bulgaria filloi të shfaq paknaci në lidhje me këtë marveshje, cila ishte shumë e thjeshtë, e shkruar në një faqe e gjysëm dhe nuk përfshinte asnjë detaj. Bulgaria fshinje insiston që bashkombasitar Maqedonas kanë patur një identitet krejtësisht tjetër deri në vitin 1945, pra identitet për raport me bulgarët, të shi dhe gjuhën e tyre, ndërsa njohin vetëm identitetin e ri Maqedonas pas vitit 45 dhe kërkojnë taksativisht që të seksohet që Maqedonia nuk ndërhyjnë fare në çështjet e mbrendshme të Bullgarisë, nuk ka pretendime territoriale dhe nuk një minoritet Maqedonas në Bullgari. Unë jam i bindur që ne mund gjejmë zgjidhje, edhe pse për fat keq situata politike në Bullgari siç e shihni është komplikuar, pasi që tre partitë njëra pas tjetrës refuzuan mandatin e dhënë nga presidenti Radev dhe tashmë kanë vendosur se shkojnë në zgjedhje treja të parakoshme me 11 korrikt që në prospekt të negociatave midis Skupit dhe Sofjes nuk parashet ndonjë fillim para muajit shtator, që për ne parashet një datë shumë të vonë për arsye se ne në shtator fillojmë regjistrimi rezident të popullsisë, ndërsa në muajin tetor, në fund të muajit tetor kemi edhe zgjedhjet lokale, kështu që nuk dua të jem pesimist, por nuk shoh ndonjë mundësi të rifillimit të furishëm të negociatave dhe një arritje të rezultati para Këshillit të Bashkimit Evropian në dhjetor. Në qoftë se për një moment do ta duke pasur gjithë këtë histori, le të themi midis Maqedonisë dhe Bullgarisë dhe natyrisht edhe problemet e brendshme që ka Bullgaria, gjithmonë ka probleme të brendshme në vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Po sikur për një moment ta marrim që ajo çfarë tha Varhelj do të ndodhë vërtet. Pra, në një moment Shqipëria do të shkëputet dhe do të vazhdojë rrugtimin pa Maqedoninë. Cila do të ishin pasojat? Nuk e besoj që do ndodhë për arsye se bëhet fjalë në veçanti për kredibilitetin e Berlinit zyrtar. Kjo duhet të ndodhë edhe herën e kaluar, nëse kujtohet, e kërkonte Holanda, e kërkonte Danimarka në Këshillin e kaluar të Bashkimit Evropian, por nuk ndodhi për arsye se bëhet fjalë në esencë për kredibilitetin e Berlinit si dhe të vendeve tjera të cilat premtuan integrimin e Maqedonisë dhe Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Që të dyja vendet tona kanë bërë kompromise të mëdha, në veçanti Maqedonia e Veriut, ndryshoi emrin, ndryshoi kushtetutën, bëri reforma jashtëzakonisht të vështira në një periudhë shumë të shkurtër dhe me shumicë jashtëzakonisht të brisht parlamentare, vetëm për të realizuar ëndrrën euroatlantike. Përgjigje afirmative morën vetëm nga komuniteti euroamerikan, duke antarësuar në NATO, edhe atë në kohë pandemie, kur për herë të parë umblodh parlamenti spanjol për të ratifikuar marrëveshjen për antarësimin e Maqedonisë në NATO, që mundsoi edhe formalizimin e procedurave. Unë nuk besoj në ndarjen e Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut në këtë proces, për arsye se këtë nuk do ta mbështesin edhe disa prej vendeve anëtare, në veçanti jo edhe pas mesazheve të sotme të zotit Borrell dhe zonjës von der Leyen, se cilat ishin pa asnjë hamendje kundër ndarjes së vendeve tona. Una e beson që mund të ketë një, le të themi, një kalim në dy shpejtësi të Maqedonisë dhe të Shqipërisë? Problemi është në këtë moment Shqipëria nuk ka asnjë çështje të pazgjedhur me fqinë të saj. Okej, mund të flasim tek për çështjen e detit me Greqinë kështu me radhë. Por Maqedonia ka një çështje penguese për sa i përket kushtimit. Maqedonia në këtë moment ballafaqohet nga ana bullgare prej sfidës në identitetin e saj, gjë që asnjëherë nuk ka ndodhur në procesin e negocimit të çfarë do vendi cili do të bëhet pjesë BE-s. Bullgaria kërkon nga BE-ja që t'ia imponoj Maqedonisë definimin e gjuhës saj
në bazë të asaj që ata e shohin si një gjuhë që rrjedh nga bullgarishtja. Pra, si një dialekt bullgar. Dialekt bullgar, nëse më vetëm shkurt ta shpjegoj. Fjala është për faktin se Bullgaria përdor argumentin se maqedonishtja e sotme është standardizuar në momentin kur Maqedonia ka qenë pjesë e Federatës Jugoslave, pra vend komunist, dhe thotë se nëse BE-ja nuk e pranon komunizmin si një ideologji legjitime, atëherë nuk mund ta pranoj gjuhën maqedone si një gjuhë legjitime. Dhe ata përdorin këtë mundohen që këtë argumentin antikomunist ta përdorin që ta delegitimizojnë gjuhën maqedonase dhe që ta shtyjnë BE-n që maqedonist ja imponoj që gjuhën e saj ta shpall dialekt bullgarishtës. Qartë, po ndërkohë që ka, do të thënë, në qoftë se ky konflikt vazhdon mbetet dhe ne e dim kokën e fort bullgarëve se si është. Nëse ky konflikt vazhdon dhe mbetet konflikt, mbetemi peng dhe ne dhe përveç Maqedonisë për sa i përket Rusisë. Po gjithsesi. Do nuk është se këto dy vende do të ndahen nga njëra tjetra për të vazhduar rrugtimin e tyre në Ju ka qenë vetëm arsye, besoj unë, jo që jam kokë të varhejit edhe di se si mendon, po kjo besoj se ju ka qenë arsye pse ai ka deklaruar se mund të ekzistojë ndarja apo decoupling i Maqedonisë Veriore dhe Shqipërisë për shkak se po që duket se vëzhgjon vetmuar ende. E presin bllokadën bullgare në të ardhmen dhe nëse bllokada bullgare e ndal Maqedoninë, ai thotë se okay, nuk është në rregull që Shqipëria të ngadalësohet në procesin e saj të negociatave për hyrjen e BE. Mirë, po duhet shtuar që një rast kryesorë, më shumë se sa realiteti konkret dhe pretendimet e bullgarëve që shfrytëzojnë këtë situatë për të shantazhuar në mënyrë pandeshme të padrejtë Maqedoninë, këtu ka të bëjë me mungesën e leadershipit të qartë në Bruksel. Që e theksojnë faktin. Pra, kemi të bëjmë këtu me faktin që Merkel po largohet, Macroni kurse ka marrë atë rolin që do duhet të merret te Franca, vendet e tjera janë me turbullirat maksimale të tyre, me qeveri jo stabile, kështu që në vetvete nuk është se po ngazëllohet brenda Evropa për ta shtypur para procesin, sepse edhe të kaluarën ke parë rastin e se si është bërë presion ndaj Greqisë, që është shtet po themi më solid se sa Bullgaria, kur janë puna për të gëlltitur marrveshjen e Prespës me një presion të mirë fill, atëherë kur ka pasur vullnet, gjendet e rruga. Dhe presioni atëhershëm që është bërë në Greqisë duke e shantazhuar madje edhe me fondet të cilat e mbanin në këmb shtetin grek dhe buxhetin u detyruan në mënyrë të pashmangshme që të firmosë një marrëveshje të cilën e ka përditur me zor. Pra edhe në këtë rast, nëse të kishte një leadership të qartë brenda Bashkimit Evropian, ne do kishim një tjetër presion. Por me sa duket kjo është një sebe për të vonuar diçka, sepse në fund të fundit ne po shohim që brenda Evropës ka një lodhje dhe shpërfillje, sidomos me zhgënjimin që këto vende kanë pasur me vendin tashmë kanë bërë anëtare. Sepse vendet, ne shikojmë vendet e Visegradit, si Hungaria, Polonia, të cilat pranuan, si thua, të bënin reforma thelbësore, të arrinin standarde të larta të lirisë dhe demokracisë, por që në vitet e fundit ka një degradim të theksuar. Kështu këtu dhe Bullgarinë, një prej tyre, madje ka pasur represione drejtpërdrejt para pak vitesh edhe ndërprerje të fondeve strukturore, pikërisht për degradimin e demokracisë dhe nivelit të korrupsionit, sundimit të ligjit brenda Bullgarisë. Pra ne kemi të çështjen e sebebin e Bullgarisë si një përfitim që i leverdisë shumë vendeve evropiane, të cilat nuk janë entuziaste për ta shtyrë zgjerimin përpara, se po të kishte vullnet për ta shtyrë zgjerimin përpara do gjendej rruga. Këtë lloj skepticizmi për sa i përket zgjerimit ne e kemi parë, e kemi hasur, e kemi dëgjuar her pas here, për sa i përket qoftë avancimit të Shqipërisë, qoftë avancimit të Maqedonisë. Po si shpjegohet, le të themi këto dy lloj tonalitete që kanë, nga një anë komisioneri për zgjerimin dhe fshinjësinë e mirë Varhelyi dhe nga ana tjetër ministri i jashtëm i Bashkimit Evropian Borrell. Pra Borrell thotë që nuk ka shanse që këto dy vende të ndahen, ndërkohë që ky thotë që ky është një opsion, kjo mund ndodhi. Pse ka këtë lloj le të themi Në qova intervistën e Varhejt, nuk mu duk se i po tregonte entuziast, e tha që është një eventualitet e probabilitet, se në fund fundit vendosin vendet antare aty. Unë nuk e shikoj që të ndodhi kjo gjë. Edhe në fund fundit nuk është se rregull i shkruar, nuk është se diku shkruhet që do të grupohen. Por ka një traditë që ka ca precedente. Për shembull, grupimi i vendeve në rastin e Maqedonisë është dhe detyrim, ëh, se njëherë u pengua për shkak të Shqipërisë. Jo, kanë formalisht nuk ekziston diku që të thuhet jo, që duhet të absolutisht. Por dihet që edhe ka qenë një lloj praktike që një proces i diferencuar rajonar mund të sillë edhe tensione rajonale. Në fund fundit po themi projekti evropian më së shumti ka theksuar si parakusht harmoninë rajonale për me hyrë pasaj brenda Bashkimit Evropian dhe si një lloj paradhome.
që ka ekzistuar një frikë që nëse kishte një diferencim të vendeve ndryshme kur futeshin, ky diferencim do sillte do një ringjallje tensioni të brendshëm. Dhe në fundit edhe Zaevi sot në intervistën e tij ku duke qartë që ishte i pakënaqur dhe i mbledhosur, e përmendte rrezikun e ballkanizimit të Ballkanit dhe fakti që Ballkani ende ngelet një lloj fuçie baruti që nëse nuk shikohet reze e dritës edhe në fund tunelit për Bashkimin Evropian, lihet hapësirë dhe mundësi forcave ekstremiste, të cilat nacionaliste, izolacioniste, me orientim lindor, ose edhe sovranistë që përmendën pak më herët aty, të cilat mund ta vënë në pikpyetje të gjithë projektin evropian, sepse në fundit integrimi evropian dhe perspektiva e antarësimit në Bashkimin Evropian është një motor i jashtëzakonshëm i reformave të brendshme të demokratizimit, të sundimit të ligjit, të cilat vjen në pikpyetjen nëse ky eventualitet po largohet apo distancohet në një apo e shikojmë si një lloj perspektive të humbur. Gledis. Po, në fakt mendoj që duhet të diskutojmë pak edhe kontekstin apo raportin midis institucioneve të Bashkimit Evropian, sepse mos harojmë që komisioni është ai që e shtyn procesin, ndërkohë mund themi këshilli është ai që vendos frenat deri diku. Dhe në këtë moment kemi Komision Evropian dhe një komisioner i cili sigurisht kërkon të nxjerrë dhe sukseset e punës së tij. Dhe deri më sot shohim që procesi ka ngecur në një farë mënyrë jo për fajt Komisionit Evropian. Dhe po arrinë gjysmën e mandatit tyre, i afrohet fundit mandati dhe pa arritur një sukses minimal, pra që dy vende të nisim praktikisht negociata, do të ishte një komisioner i dështuar dhe jo për fajti. Prandaj ka hedhur dhe tezën që shiko se mund të ketë dhe diferencim, nuk është diçka e huaj, vazhdimisht BE-ja ka luajtur me Ballkanin me dy principet, pra bashk në grup, një zhvillim rajonal i përbashkët harmonik, por edhe regata principle, pra që secili vend sipas meritave të tij të eci përpara dhe pra ka pasur dhe tilla zhvillime, nëse shohim Serbia, Malizi janë shkëputur dhe sidomos për Serbin ka pas dhe debat të madh. Një vend që ka krijuar konflikte shumë më përpara se vende si Maqedonia, Shqipëria apo Kosova, Bosnia që janë viktima kryesore të këtyre konflikteve. Prandaj dhe në bazë të këtij raporti duhet shohim dhe vlerësimet. Nga ana tjetër ka dhe një tendencë për të rritur presionin. Në momentin që thuhet dy vende do ndahen, ka një presion më të madh ndaj kujt? Ndaj vendeve kryesore anëtare, të cilat mund ta ushtrojnë Bullgarisë, sepse Bullgaria duke qenë një fushatë zgjedhore sigurisht që mund të themi nuk dëgjon nga tonë tendencë elektorale. Por prap gjendemi situatën që krerët kryesor të BE-s nuk kanë dëshirën për të investuar në këtë proces dhe për mos krijuar precedentin e radhës pengus për të marrë diçka, pengo këtu për të marrë diçka më shumë. Kjo është i kashau? Edhe unë mendoj se nuk do ketë ndarje midis Maqedonisë, Veriut dhe Shqipërisë për disa arsye. Për të vazhduar logjikën e Gledisit, jam dakord që komisioneri Varhej përdor një tonalitet disiplinues edhe për Maqedoninë në këtë rast, mbasi është interesi i Komisionit Evropian dhe i Bashkimit Evropian ta ul Maqedoninë në bisedime me Bullgarinë dhe ndërkohë vazhdoi presionin ndaj Bullgarisë për faktin se marrëdhëniet bilaterale nuk duhet pengojnë procesat multilaterale siç është procesi i integrimit të Maqedonisë Veriut në Bashkimin Evropian. Por procesi, por ndarja midis këtyre dy vendeve nuk do të ndodhë. Bashkimi Evropian bën presion edhe ndaj Maqedonisë. Ndërkohë që se kemi parë të bëj presion ndaj Bullgarisë, por ndaj Maqedonisë bën presion. Ndaj Bullgarisë ka bërë presion. Dhe do ta intensifikoj presionin në moment që do të bëhen zgjedhjet e interlokutorëve, do të bëhen zgjedhjet e përgjithshme dhe do të ketë qeveri, do ta intensifikoj. Por ama edhe ndaj Maqedonisë po bëhet ky presion. Është prononcuar qartë se çështjet bilaterale nuk duhet prengojnë këtë proces. Ndërsa mosndarja ndodh edhe për faktin se Shqipëria problemin nuk e ka me ndonjë vend fqinj, siç saksisht tha una, por e ka me veten e saj. Shqipëria akoma nuk është gati të kapërcej hapin e radhës të Bashkimit Evropian dhe madje këtë spirale përplasjes apo mos
deklarata cilat nuk shkojnë në një linjë, qëndrime që nuk shkojnë në një linjë. Varel tha që, kur shikon opcionin e diferencimit, e shikon pikërisht sepse Shqipërinë e shikon si një vend i cili i ka plotësuar tashmë detyrat e veta dhe duhet eci përpara edhe në bazë të meritës. Po, Shqipëria është e para që provokoi një kurs deklaratash, një kurs qëndrimesh ndryshme midis Komisionit Evropian dhe Këshillit Evropian në vitin e fundit të qëndrimeve të Bashkimit Evropian. Pra, kemi parë që Shqipëria provokoi për herë të parë një qëndrim të ndryshëm Komisionit Evropian dhe qëndrim të ndryshëm të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Varhej, mbasi qëndrimi i shteteve anëtare të Bashkimit Evropian ishte që Shqipëria duhet të plotësojë kushte, ato 15 kushte të vendosura në mënyrë që të bëjë hapin e radhës. Qëndrimi i Komisionit Evropian në janar u tha që u plotësuan. Më liberal. Kishin mbetur vetëm zgjedhjet. Do shikojmë dhe zgjedhjet. Kjo ishte. Menjëherë pas zgjedhjeve, tha Alban, gjërat janë në rregull. Se Shqipëria humbi momentumin më të mirë se kishte kryesuese të Bashkimit Evropian Kroacinë dhe Gjermaninë, që ishin dy vende që agendën e integrimit Ballkanit Perëndimor e kishin agjendë prioritare. Sot jemi nën presidencën e Portugalisë, e cila nuk e shikon si prioritet integrimin e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Ai moment ishte i detyrueshëm për të shfrytzuar nga Shqipëria, u shpërdorua, u mbajt peng dhe Maqedonia Veriut, pastaj pretendimi i Bullgarisë ngriti krye dhe është sot në tavolinën e diskutimit. Por, Këshilli Evropian është vendimarrësi, nuk është Komisioni Evropian. Gledi se e tha sakt se është detyrë e Komisionit Evropian të nxisë këtë proces. Varhej e ka detyrë funksionale të nxisë. Sigurisht, është punës tij, atë ka. Sigurisht, ai kërkon arritjet edhe të tij, po edhe të Komisionit, edhe të drejt DG Enlargement në këtë proces. Shqipëria ka penguar veten. Kjo është çështja kryesore dhe këtu duhet ndalemi pak më shumë. Sot Bashkimi Evropian nuk është i bindur. Dhe kur them Bashkimi Evropian, tani është çështje mungese entuziazmi, organi i parë i Bashkimit Evropian është Këshilli. Apo është çështje që neve si kemi plotësuar akoma ato çfarë duhet plotësojmë? A mendon se entuziazmi i mangët për zgjerimin na pengoi ne një vit më parë të kishim kapërcyer këtë hap? Jo. Po. Nuk na pengoi. Çu tham? Absolutisht jo. Na pengoi mos performanca. Ishin zgjedhjet në Hollandë, ishin zgjedhjet në Francë, ishin zgjedhjet. Nuk u tha. U retushuan në histori që u retushuan vendim. Shqipëria duhet plotësojë 15 kushte. Pyetja themelore është, ai ka plotësuar Shqipëria këto kushte? Sipas atyre po, po e them edhe një herë. Gledis si më ndihmo ti. Jo sipas Këshillit Alban. Sipas Këshillit. Komisioni organit vendimarrës. Këshilli mund të ketë dhe siç ka ndodhur që vende ndryshme janë skeptike, vën gishtin mbi një apo dy pika që nuk janë mjaftueshëm realizuar, lufta kundër korrupsionit apo reforma në drejtësi, pra ka diskutime, por është komisioni në momentin që vlerëson një herë, dy herë, tre herë, është e vështirë dhe nga vendet anëtare më pas të vazhdojnë të insistojnë. Dhe si janë vlerësimet e fundit komisionit? Është ka vazhduar me vlerësim pozitiv. Vizita e Varhelit e tregoi këtë. Ishte them dhe dy gjëra për mbyllse ta mos më ngjelet mes. Dy momente duhet të evokoj të shenjë në fundas të kësaj parashtrese që janë shumë të rëndësishme për vendin dhe shumë të rëndësishme për debatin publik. E para, në Shqipëri ka rënë paradigma se procesi i kushtëzimit apo instrumenti i kushtëzimit sjell detyrueshmëri të zbatimit të reformave në Shqipëri. Kjo paradigmë ka rënë. Sot një problem i madh që Bashkimi Evropian duhet përballet me Shqipërinë është se ai proces i cili garantonte shtyrjen përpara të reformave, që ishte mekanizmi i kushtëzimit, sot nuk përbën më një engjin që e shtyn Shqipërinë përpara për të realizuar reforma, mbasi tashmë e kemi shkelur rrugën e ignorimit të këtij procesi. Dhe e dyta, procesi i integrimit evropian sot në Shqipëri nuk është një prioritet madhor i Shqipërisë. Pse? Më parë nuk ishte prioritet madhor i qeverisë, por ishte prioritet i Shqipërisë, pra qeveria nuk e kishte në agjendën e dorës parë, por Shqipëria e kishte në agjendën e dorës parë. Sot, Shqipëria, apo ky proces është hijizuar nga një proces tjetër, që është procesi i degenerimit të demokracisë. Pas zgjedhjeve të 25 prillit, procesi i integrimit evropian nuk është më procesi dorës parë. Procesi i integritetit, legitimitetit të fundamentit të demokracisë zgjedhjet lira është
e ka hizuar këtë proces. Jo, kjo është, do të thonë deri tani jemi pretendime të opozitës. Jo, nuk kemi jo, nuk kemi vlerësime përkundrazi, kemi urime nga nga mia që duat të ndajë juve po deri tani kjo që po thoni ju çështja në lidhje me zgjedhjet është pretendimi i opozitës për zgjedhjet. Ndërkohë që vlerësimet që vinë, urimet që vinë, premtimet që vinë për bashkëpunim me kryeministrin për erë të tretë zotin Edi Rama etj etj nga Bashkimi Evropian nuk e thon këtë gjë. Ende. Ju mendoni, nuk dim se ç'do të thonë më brapa. Elban se çështja e mendimit për gjithë çështja e bisedave në jetën e përditshme, çështja e diskutimit të shqiptarëve në ambientet ku janë është vazhdon të ketë të njëjtin interes Bashkimi Evropian në raport me nivelin e demokracisë në Shqipëri. Edhe për ata nuk i intereson më se si po funksionon demokracia këtu. Jo, për ata, pra për ne. Jo, atyre nuk i intereson më. Ne nuk duhet na interesoj. Ne kush atyre? Kujt atyre? Europianëve pra. Për ne nuk duhet na interesoj çfarë intereson Europa. Jo, dakor, po ata i kemi lënë si certifikues, prandaj po të pyes. Në qoftë se ata thonë që mirë janë bërë zgjedhje, tani këto janë certifikata apo s'janë më certifikata? Apo janë historia dikush me mirë për Shqipërinë? Po nëse ata thonë mirë janë bërë zgjedhje dhe sërish shqetësimi kryesor i shqiptarëve është ky. Cili duhet jetë shqetësimi jonë? Ky është tjetër problem, po jo çdo shqetësimi i opozitës është dhe shqetësimi i gjithë shqiptarëve. Domethënë ti ndajmë dhe këto gjëra. Megjithatë do vazhdojmë të flasim për këtë pikë, po dua të kthehem edhe një herë te grupi. Po. E kemi grupi, të lutem, kam dhe një pyetje për ty në atë që shtroi Kashau pak më parë, që presioni i Bashkimit Evropian është edhe mbi Maqedoninë për të ulur në bisedime. Cilat do të ishin koncensionet që Maqedonia do t'i bënte Bullgarisë? Po ne jemi ulur në bisedime, ne nuk ka ditë që nuk kërkojmë bisedime. Do thotë, kemi formuar edhe komision të përbashkët për diskutuar historinë, momentet e përbashkëta historike, të cilat diskutojnë edhe figurat të cilat konsiderohen nga pala bulgare, si t'jen bulgare, nga pala maqedonase, si maqedonase, do thotë, nuk ka ditë ku ne nuk kërkojmë takime bilaterale, ku nuk takohen komisionet për diskutuar çështjet historike dhe jemi gatshëm që të bëjmë edhe kompromis, por me sa tha edhe kryeministri Zaev sot në Bruxelles, jo me çmimin e ndryshimit të identitetit kombëtar dhe gjuhën e bashkëtetarëve tanë Maqedonas, për arsye se sinqerisht do thotë janë bërë jashtëzakonisht shumë kompromise. Imagjinoni ta ndryshoni vendin, emrin e vendit tuaj, të ndryshoni kushtetutën e vendit tuaj dhe të bëni të pamundur vetëm për të realizuar këtë ëndër. Në 2008 kur Maqedonia bashkë me Kroacinë dhe me Shqipërinë po përpiqesh të që të antarsohet në NATO, u la prapa derës për arsye të vetës së Greqisë në lidhje me çështjen e emrit, ndërsa Shqipëria dhe Kroacia u antarsuan. Çfarë rezultati prodhoi kjo situatë? Prodhoi një rrethang ku optimizmi edhe perspektivat euroatlantike u ushuan në Maqedoni dhe elitat politike u kthyen drejt vetvetes duke krijuar realitete të reja për veten e tyre për të fituar zgjedhjet, duke filluar kontrollin mbi mediat, mbi shoqërinë civile, mbi botën akademike dhe në këtë mënyrë, do të thotë, duke mos patur një perspektivë të qartë euroatlantike dhe duke mos pasur dëshirë për të bënë një sakrificë aq sublime sikur të jetë sikur që ishte ndryshimi i emrit, u krijua një rrethang krejtësisht të re në Maqedoni që solli deri te Tokfjalshi një shtet i kapur në raportin e grupit e ekspertëve të Brukselit të cilët erdhen që të vlerësojnë ecurinë e Maqedonisë së Veriut. Kam ndrojen që Brukseli nuk i ka mësuar leksionet nga e kaluara, jo as e largët nga mospatja në kontrol dhe mos demonstrimi i leadershipit mbi Ballkanin perëndimor, apo çfarë do të qoftë çështja, jo vetëm mbi integrimin euroatlantik të vend të 6 vendeve të Ballkanit perëndimor, po qoftë edhe vaksina, qoftë edhe situata në lindjen e mesme, qoftë edhe konflikti me Rusinë apo me Turqinë, shohim që nuk ka një qëndrim të përbashkët. Ndërsa sa i përket dilemës në studio rreth qëndrimeve të komisionit dhe të këshillit, është shumë e qartë që komisioni propozon ndërsa vendos këshilli Bashkimit Evropian, dhe këtu nuk kemi asnjë dilemë të vetme, prandaj dhe shpresat tona janë te këshilli i Bashkimit Evropian. Jo te komisioni. Po absolutisht.
Vetëm pyetje shpejt, komisionet historike ekzistojnë që disa vite. Po, që nga viti kaluar, kur i Maqedonisë së Veriut i është, nuk i është dhënë drejta që ta ketë konferencën ndërqeveritare, janë formuar komisione tjera, cilë do të mireshin ekskluzivisht me temën e gjuhës, apo me kompromisin i cili do të arrije për mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Ku qëndrojnë tani këto bisedime mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, sa i përket definimit të gjuhës, i cili do të pranoj edhe nga Bullgaria, edhe do t'i lejoj Maqedonisë së Veriut që ta nisë procesin e negocimit. Po, komisioni është një ndërsa brenda vetës janë të ndarë, do të në seksione, dhe për i referohen i seksioneve të komisionit ndërqeveritar, në fakt është i përbërë nga historian nga të dyja palët, ka dhe historian shqiptarë që janë pjesë ati komisioni. Konflikti esencial përbëhet në ato tre pikat të cilat ju a tharë qysh në fillim. Do të thotë realiteti deri në 45-ën edhe pas 45-ës. Pala Bullgare konsideron që bashkëtarët tanë Maqedonas deri në vitin 45 kanë qenë pjesëtar të atij komuniteti bullgar, do të përfshijë dhe gjuhën. Këto janë problemet që ekzistojnë që shumë vite, po ju pyes çka ka ndryshuar që nga momenti kur Maqedonisë nuk i është dhënë konferenca ndërqeveritare vitin kaluar deri me tani. Pra Maqedonia është ndalur në procesin e negociatave dhe në ndërkohë Zaev dhe Borisov kanë biseduar për atë që ta krijojë një komision tjetër i cili ta gjejë një kompromis rreth definimit të gjuhës maqedonase. Jo, nuk ka një komision të tillë. Nuk e di se çfarë po i referoni, po një komision rreth gjuhës nuk ka dhe nuk ekziston, do të thotë nuk diskutohet fare. Atëra ka pasur çfarë do bisede rreth asaj, si ndonjë kompromis, çfarë do kompromisi i cili do ta lehtësoj procesin. Këto janë tre pika, do të thotë pika e parë është të pranohet realiteti çfarë ka qenë deri në 45-ën dhe pas 45-ës Bullgaria e një realitetin e ri Maqedonas, kushtimisht të thënë, ose Maqedonisë së Veriut. Pika tjetër është minoriteti Maqedonas në Bullgari, dhe pika e tretë është mos përzirja në çështjet e brendshme, do thotë pretendimet territoriale të Maqedonisë ndaj Bullgarisë, që sa do qofë që absurde mund të duken, por ja që janë në letër. Këto janë tre pikat e konfliktit, për të cilat unë vlerësoj që mund të gjendet një zgjidhje. Mund të gjendet një marrëveshje për këtë. Çështja kryesore këtu është që ky këshill mund të përkufizohet që asgjë e re nga fronti i perëndimit me titullin e remarkut. Konkretisht neve kemi situatë ku padyshim që kanë këto vende si Shqipëria, Maqedonia e Veriut, po dhe Serbia, Malizi, Kosovë, problemet e veta me ecurinë e integrimit evropian, por në fund të fundit edhe vendet tjera që janë antare dhe që kanë qenë të jugut, për shembull Portugalia dhe Spanja që u bën antare 86-të, në Greqi janë 81-shin. Në fund fundit procesi i demokratizimit, sundimi i ligjit ka pasur përmjet një ndërhyrje dhe presionit të jashtëzakonshëm nga Bashkimi Evropian dhe një marrje serioze me investime edhe me vëmendje të mëdha. Pra të kuptojmë që edhe vendet tjera antare kanë përfituar prej projektit evropian për shkak të vullnetit. Për shkak të vullnetit evropian. Pra ne duhet theksuar që me këto probleme edhe rajonale, problemet e tjera, ne janë hasur me herët, si ka qenë për shembull rasti i njohur i Kroacisë me Slovenin për gjirin e Piranit. Ne tani kemi situatë tjetër, ne kemi munges të një vullnet të mirëfil të Bashkimit Evropian, dhe mund të kërkohet kompromis, sepse zakonisht vendet e vogla dopta dhe tyrojnë të lëshojnë, sidomos në kushtet kur integrimi Evropian është kaq i rëndësishëm. Mirë, për puna e çfarë është garancia që do merret diçka në këmbim nga një Bashkim Evropian që në flet me shumë zera. Si thoshte dikur Kissingeri që unë duhet me thratë të thrasë Bashkim Evropian, zi cilin numër telefonit i bje. Dhe tani kjo është situata aktuale Bashkim Evropian. Dhe tani rasti i Kosovës dhe Maqedonisë Veriut janë raste eklatante të mungesës së besueshmërisë me këtë partner. Bile sot mund të qëtë pa tjetër, si thoshte për shembull cari i Rusisë Nikola për Turqin, i sëmur i Evropës, tani mund të thuhet për sëmur i Brukselit, për Bashkimin Evropian. Sepse Kosova, për shembull, ka pranuar një marrëveshje, siç është demarkacioni, në kushtet e pragut të luftës civile, me 18 herë gaz lëndësjellës, përplasje, përleshje, Molotov, 103 kritere që vendet tjera si patën. Serbia ka hequr vite me 26 kritere, se Kosova se merr shumë më tepër. Dhe u desh me gëlltit të demarkacion në kushtet e mungesë konsensus të brendshëm dhe agresivitetit, dhe prapse janë hequr akoma vizat. Po ndryshimi i Maqedonisë së Veriut, Maqedonisë së Veriut,
e bërin marrëveshjen e presbës dhe ndryshimin e emrit gati me rrezikun që... me rrezikun e një lufte civile, ka qenë në prag të luftës civile, të pranojmë këtë gjë. Dhe pavarësisht se pagojat faturat, kostot jashtëzakonshme nuk e morin në këmbim vullnetin e mirë. Pra ç kuptim ka me bë kompromise të tjera kur Bashkimi Evropian nuk ka mbajtur pjesën e drejtanishme të kontratës së saj. Dhe rastet e Kosovës, edhe të Maqedonisë, e të Severiut e tregojnë të gjë. Nëse mund të rrhyj shumë shkurt, rasti i Bullgarisë me qëllim veriore është specifik për shkak se Bullgarisë i lejohet që si antarë të BE-s ta definoj apo të ndikojnë definimin e identitetit etnik dhe kulturor të një populli i cili nuk është pjesë BE-s. Pra, Bullgaria nuk i alon, nuk e lejon që Maqedonia ta nisë procesin. Jo, po pse i lejohet? Nga se i lejohet? Për shkak se Cili Vani BE-s ka drejtën e vetës. Okej, drejta vetës është, por nga ana tjetër është deparimi që, domthonë, çështjet bilaterale nuk mund të bëhen pengesë. Po ti vije Bruxelles, ti bën presion në Sofjes. Ka aq instrumenta për ta kapur dilatë. Prandaj u përmenda rastin e Greqisë, kur e ka pasur për një men, edhe për arsye të një roli shumë proaktiv të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe është dashur edhe për çështjen e zjerimit të NATO-s dhe kërcënimin që kishte ky zjerim për ndryrjes së drejtë për drejtë të Rusisë në Ballkan. Ndryrje që shkuan nivele të tentativave për të shkaktuar gjakderdhje dhe grushteti në Malzi edhe Maqedoninë e Veriut, i u bë presion mjaftueshëm Greqisë që ta kapërdinte një vendim jo popullor, i cili u shoqërua me protestat më dhaja në sheshin Sintagma, me molotove, me polici për ditë me radhë. Pra edhe në këtë rast, po të kishte një vullnet të mirëfill dhe një interes nga Brukseli, do t'i bëjmë mjaftueshëm presion Bullgarisë. Ashtu sikur u bëllë edhe Slovenisë, që detyruan dhe bën një marrëveshje që e çuan çështjen në tribunalin kombëtar. Bullgaria mund të bllokonte edhe NATO-n, po se bëllë kishte presion mjaftueshëm. Pra në këtë rast, padyshim që ka probleme lokale. Siç e ka pasur edhe Portugalia dhe Spanja në kohën e vet kur kanë rrisur procesin e hyrjes së Bashkimit Evropian dhe procesin e europeanizimit. Nëse ka një emërues përbashkët, faktorët janë shumë. Unë mendoj se ka faktor të brendshëm, mendoj se ka edhe akuzat solide edhe nga raportet ndërkombëtare të KPSS-it. Por nëse ka pasur një vullnet të mirëfillt të evropianizimit dhe të përmbushjes së kritereve, më përpara tani se kemi më. Dhe kjo shikohet në nivele fondeve, shikohet në nivele vullnetit dhe shikohet edhe në gjetjen edhe e sajesave dhe artificeve të vonesave të panevojshme, të cilat dikur nuk kanë ekzistuar. Okay. Edhe një lidhje fundit me grupin, se pastaj do të na duhet të shkëputemi dhe të kalojmë në publicitet. Grupi, në gjithë këtë kontekst, edhe të asaj çfarë the ti në lidhje me marrëdhëniet midis Maqedonisë dhe Bullgarisë, por edhe në këtë çfarë po diskutojmë që dhe ti pak më parë përmende që ka të bëjë me leadershipin europian dhe le të themi me një lloj kakofonia që ekziston tashmë në Bruksel. E shikoni me optimizëm këtë histori të avancimit apo gjithsesi do të na duhet durojmë gjatë, ne dhe juve? Tash nuk di si t'ju përgjigjem si një pushtetar kështu në pushtet pjesë qeverisë apo si një qytetar. Në qoftë se sinqeriteti i bashkon të dyja, përgjigju me sinqeritet. Nuk kemi alternativë tjetër, do thotë kjo është fatkeqësia e gjithë procesit. Nuk kemi alternativë tjetër përveç se Bashkimit Evropian. Lindja për ne nuk është alternativa, do thotë qoftë nga përcaktimi i lindjes së diellit milion lind në perëndim, po vërtet do thotë atë thash edhe sot kur e takova presidentën e Gjorgjisë, kisha një takim bilateral me të dhe ato po i ndanin të njëjtat halle me ne. Dini, duan ta ndërsojnë në NATO, duan ta ndërsojnë Bashkimin Evropian, e kanë Rusin pas Karpatëve do thotë andej dhe po i trokasin në derë dhe ballafaqoheshin me të njëjtat çështje, ndërsa un po i tregoja për kompromiset të cilat i kemi bërë, ne që nuk ka përdihen dot, po ja që i bëm për të antarësuar në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Tashmë jemi pjesë e NATO-s dhe po vijojmë me reforma si kur t'jemi duke negociuar me Bashkimin Evropian, për arsye se i gjithë koalicionin qeveritar është një koalicion pro-Europian dhe nuk do ndalemi dot, sepse po e bëjmë edhe për të mirën tonë edhe për një demokraci të mirë fillt në vendin tonë. Pas marrëveshjes me Greqinë, Zaev e dha dorëheqjen pas dështimit të parë. Cili është fati i qeverisë, po themi, në këtë histori të dështimeve të mëtejshme të avancimit?
nuk është për fajin ton. Dhe për këtë arsye, zoti Akmeti nuk lejoi dorëheqjen e zotit Zaev pas mosmarrjes së datës për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian apo mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Ne nuk u pajtuam dhe nuk lejuam që vendi shkon në zgjedhjet parakoshme me dorëheqjen e kryeministrit aso kohe, për arsye se nuk është faji jon. Ne i kemi bërë të gjitha, edhe ne edhe Shqipëria, i kemi plotësuar të gjitha kushtet e mundshme, shumë më tepër se çka ka plotësuar Bullgaria, apo Rumania, apo Kroacia, apo edhe vende tjera të cilat janë antarësuar para nesh. Nuk mund të qëllojmë një cak i cili është lëvizë gjatë gjithë kohës, çdo ditë lëvizë, çdo ditë caku është largë, më largë, më largë, dhe prandaj nuk arrin dot që ta arrish cakun, për arsye se është lëvizës sipas vullnetit të 27 anëtarëve, të cilët e lëvizin në përputhje me interesat e tyre. Prandaj duhet ky leadership i Bashkimit Evropian, i cili është shumë i munguar, dhe për të cilën unë mendoj që në mënyrë dëshpëruese ka nevojë Brukseli. Ne do të vijojmë rrugën tonë në bashkëpunim me vendet e Ballkanit Kani Perëndimore, Europës Jugulitore, fuqimisht ndoshta edhe me integrim brenda këtij koncepti të komunikimit me Shqipërinë, me Kosovën, me Serbinë, me Malnezinë dhe Maqedoninë, pse jo edhe me Bosnën, në mënyrë që t'i paraprim integrimit evropian të vendit tonë. Grupi, falenderoj që ishe në këtë lidhje Skype me neve. Do të shkëputemi në publicitet dhe rikthehemi përsëri në pjesën e dytë. Do të flasim pas pak edhe për Kosovë-Serbi. Bisedime jo bisedime. Pas pak. Të hënën e 10 majt, ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian mbajtën takimin e tyre të radhës të Këshillit të Çështjeve të Jashtme për situatën në Ballkanin Perëndimor, si dhe për raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky takim do të ishte një rast për të përsëritur përkushtimin ndaj Ballkanit Perëndimor, por edhe për të forcuar angazhimin për realizimin e perspektivës europiane të rajonit. Çështja që ka tërhequr më shumë vëmendjen e BE-s është vazhdimi i dialogut për normalizimin e raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. Burimet diplomatike në Bashkimin Evropian janë shprehur se tashmë edhe në Serbi, edhe në Kosovë ka një qeveri me mandate dhe mbështetje të qartë elektoratit. Dhe në këtë mënyrë është krijuar një rast për të arritur një marrëveshje për normalizimin e raporteve në kuadër të dialogut të cilin e lehtëson Bashkimi Evropian. Megjithatë, brenda Bashkimit Evropian pranohet se ka ende paqartësi sa i përket vazhdimit të procesit të dialogut. Pikërisht, një tentativë e vetë BE-s për të organizuar një takim mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić për të martën e 11 maj të këtij viti ka dështuar, pasi pala kosovare nuk e kishte konfirmuar këtë takim, me motivin se i duhet ende kohë për të përgatitur për këtë proces. Do të jetë muaj qershor, ai që do të shënojë rifillimin e dialogut Kosovë-Serbi, ku edhe dy liderët e këtyre vendeve do të përballen. E teksa jemi vetëm pak kohë para këtij dialogu, disa non-paper po flasin për ndryshimin e kufive në Ballkan. Kjo situatë e krijuar u cilësua si një presion ndaj Kosovës që mund të përdorej edhe në Bruksel nga pala serbe. Megjithatë, një tjetër çështje duket se kanë nxitur gjakrat midis dy vendeve. Ka qenë kryeministri i Kosovës, ai i cili është treguar i vendosur të padisë Serbinë për gjenocid në Kosovë gjatë periudhës së luftës. Ne jemi të bindur që Serbia ka kryer gjenocid në Kosovë në luftën e fundit tek ne, dhe kjo e meriton një padidhje. Qeveria e Republikës së Kosovës e ka përgatitjen e saj obligim ndaj historisë tonë, ndaj qytetarëve që kanë plagët e hapura dhe që besa edhe ndaj ardhmërisë sonë kërkon një shtet demokratik. Një shtet të drejtë në të cilin dihet qartë se kush është agresori dhe kush është viktima. Përgatitjet për padi janë gjigande, sepse një rast i tillë as nuk guxon, as nuk duhet dhe as nuk mund të humbet. Ky paralajmërim ka nxitur reagimin e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili është shprehur se Kosova nuk mund ta bëjë një gjë të tillë, pasi nuk është antar i Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Vučić, sipas mediave serbe, e ka cilësuar si kërcënim dhe ka rekomanduar që Kosova të mos provojë ta bëjë një gjë të tillë. Po kërcënoni Serbin me gjyq për gjenocid, mund ta realizoni këtë vetëm përmes një shteti tjetër, që është Shqipëria, e kjo do të thotë bashkim me Shqipërinë. U kërkoi shqiptarëve të Kosovës që të mos e bëjnë këtë. Ok, jemi kthyer në pjesën e dytë, do flasim për bisedimet Kosovë-Serbi. Duket se kryeministri i Kosovës Albin Kurti po mban, le të themi, atë fjalë që ka thënë që nuk është në rend të parë për të çështje bisedimeve me Serbin. Por tjetra është edhe çështja e genocidit, padia për genocid ndaj Serbisë. Megjithatë, mbetemi tek e para, ka refuzuar takimin e 11 majit.
Po, mendoj se është një lëvizje e fort, por dhe dur, sepse të paktën me që kemi parë nga politika kosovare, ka qenë në përgjithësi pasive kundrejt ofertave që vinin nga Bashkimi Evropian. Pra, kryesisht ka qenë në pritje dhe rallëherë ka qenë kundërshtuese, ka thënë jo, po ka vendosur veton. Më kujtohet vetëm disi kundërshtime kundrejt përzgjedhjes zotit Lajçak si negociator, si përgjegjës si bisedimeve. Për shkak se Slovakia është një vënd që nuk e njef Kosovën. Gjithon qëndrimi pro-serb dhe nuk e njef Kosovën. Por vazhdimisht ka qenë pro, është mirëpritur, çdo iniciativë është thënë po, pra po nisemi që nga demarkacioni që u përmend dhe pak më parë, dhe mendoj që tani e vendos bisedën në kushte më të barabarta, nuk mund them tërsisht barabarta, por e vendos kryeministrin kosovar si një interlokutor i rëndësishëm, i cili duhet pyetet përpara, duhet të akordsohet përpara, dhe jo agenda të jetë tërsisht në dorë të Brukselit dhe shumë letë e parashikushëm, mund themi, dhe për Beogradin, se si ajo agenda paracaktohet. Mendoj se është një nisje e mirë, një farë mënyrë e tregohet dhe se cila do të jetë rruga, por gjithashtu dhe një premtim deri diku i mbajtur për faktin që vërtet nuk ka pse të jetë e para në prioritetet e Kosovës dialogu me Serbinë, ndërkohë që liberalizimin e vizave ende nuk ka marrë pas kaq shumë vitesh dhe i vetmi sukses i ashtuquajtur mund të është mbrëmjeja stabilizimit asociimit që në fakt është shumë pak, shumë vonë, mund të themi. Nurellari, duke u marrë shkaste kjo që tha Gjipali, kemi të bëjmë me një ripozicionim të Kosovës në pozita më të barabarta me interlokutorët e vetë, apo Albin Kurti po i ikën patateve të nxehta si që është akuzuar shpesh? Po, u mendoj se në të rast është duke i ikur përgjithësive, ne kemë parë të gjë me një me deklaratën e ti pas zgjedhjeve, do në është një vazhdimësi e fushatës ti elektorale, duke përpjekur t'i bëhet bisht dialogut, gjë që kemi parë edhe pas zgjedhjeve ku tha që është prioriteti 6-7, ndërkohë që kjo është një hipokrizi e mirëfillt, sepse dialogu ka qenë elefantin në zemër të dhomës. Tre qeverim në një pasnjëshme në një të kanë si pasojë dështimin në procesin dialogut. Pra, kjo është një vazhdimësi e aktit të papërgjegjshmërisë së ti për të ballafaquar me një problem që nuk mund të ignorohet, se është mund në zemër dhomë. Do më tha, nuk është një diçka që është dëshirë, për është detyrushme. E të qenë lider në kuptohet që të merret përgjegjësi, e të ballafaquar problemet. Nuk e di se si, po themi, do doja ta shikoj se të ballafaqoi konkretisht, sepse edhe në rastin e shtëpisë së bardhë, u tha që aty na presin thikat, na presin, ku diun, komplote, të cilat u demaskuan me që ishin një fryrje kote dhe ishte një lloj truku elektoral. Pra, nuk më duket rastësi, më duket vazhdimësi. Ne kemi një tendencë, tashmë një trend ku Zoti Kurti përpiqet të ballafaqohet edhe me sfidën më të madhe të ekzistencës së partisë së tij në fund-fundit. Që është? Sepse partia është lindur jo negociata, po vetë vendosje. Dhe herë të avonë do duhet të ballafaqohet me të problem. Ai po e shtyn, zoi një qeveri enka sepse do ta shpangë gjë. Ky ishte slogani kur ajo çfarë është sot partia Albin Kurtit ishte lëvizja e Albin Kurtit. Jo, slogan ka vazhduar edhe si edhe ka qenë parti. Edhe në 2010-2014 ka qenë thelbësore kjo gjë. Divi ndryshimi dhe maskimi dhe zbukurimi dhe makiazhi ka qenë në 2017. Po çështja është këtu, padyshim që është një përpjekje për të marrë kohë edhe për të vonuar diçka që është e pashmangshme. Tani, për sa i përket çështjes së gjenocidit në vetvete. Do flasim pak më vonë, po të mbetemi pak te kjo, ta dëgjoj dhe Kashaun për këtë. Unë mendoj se Albin Kurti nuk i shmanget dot patateve të nxehta. Por është një strategji që Albin Kurti po përdor. Pas ngjarjeve me gjykatën speciale, ishte e nevojshme rivendosja e në vëmendjet publikut, jo vetëm në Kosovë dhe në Serbi, por edhe publikut më gjërë, të faktit se cili është agresori dhe cili është viktima. Në këtë përpjekje, Albin Kurti po mundohet, për mendimin tim, që të shkojë në negociata me disa
prerekuizite, duke avancuar me këtë padi të cilën ai ka padia për gjenocid. Pa, bër publike në mënyrë që në negociata të shkoj me retorikën se Serbia është agresori, Kosova është viktima, e cila duket se u lëkund në nga vëmendja publike në momentin që gjykata speciale bëri ndalimet e ditura nga publiku. Kështu që ai Kurti mendoi se është duke përgatitur këtë pozicion të Kosovës. Pra ti po thuaj që të dy janë të lidhura me njëra tjetrën. Kurti nuk shkon në negociata pa rivendosur këtë raport midis viktimës dhe agresorit nëpërmjet padis për gjenocid. Dhe thelbi është që Kosova duhet të shkojë në negociata me tezën se pajtimi midis serbëve dhe shqiptarëve të Kosovës vjen fillon nga pendimi i Serbisë. Ky është thelbi. Pa këtë nuk ka negociata për po, instrumenti që ai po përdor i shkon këtij qëllimi. Una Potezi Albin Kurti që ta refuzoi takimin me 11 maj është diçka që dallon shumë nga paraardhësi i tij, i cili ka udhëheqë dialogun Kosovë-Serbi. Hashim tha që nuk i ka pasur këto momente ku e refuzon ndonjë ftesë të BE-s për të takuar me Vučićin. I duaj, ai gjithmonë tregoi si pal e përgatitur për çfarë do takimi me anën serbe. Kurti gjithë kampanjën e tij ka zhvilluar edhe kampanje parazgjedhore për këto zgjedhje kaluara, po edhe si aktivist, se do t'i ri, do t'a bëj një rifilim, apo ndryshim të plot të mënyrës se si dialogohet me Serbinë. Mendoj se durimi i BE-s në këtë moment, kur disponimi për zgjerim është aq i keq, nuk do të reagoj mirë në qasën e Kurtit ndaj negociatave, për ajo që është ndryshë është se nga momentit e më varshme se në këtë moment Vučić dhe Kurti kanë mandat madh popullor që ta qojnë për para qëfar do marveshit se ja do arrije në Bruxelles. Njëri dhe tjetëri kanë fituar më shumë se shumicën, do më thonë, shumicët madhe të votave në zgjedhjet e kaluara, e cila mund t'ja u lehtësoj procesin. Këto kemi parë dhe në këtë non-paperin cili është botuar nga koha ditore në Kosovë, që do të arrije, pra cili e parashkon se do të arrije një marveshje një vit në ardhshëm apo në dy vit në ardhshëm për Kosovën. Këta dy lider e kanë mandatin, jo vetëm që kanë mandatin që ta shtyjnë përpara një marveshje, çfarë do të qoftë kompromise që të. Kështu që këto, si thua, mandati popullor ja bën më të lehtë atyre të bëjnë çfarë do lloj marveshje. Jo, çfarë do lloj marveshje, po jo ja bëjmë më të lehtë, shumë më të lehtë sa që ka qenë në Kosovë në mandatet e përmbajtura. Po ndërkohë Kurti është duke i nxjerr pengesat e tij, është duke i shtyr etapat për të takuar me Vučić. I shtyn etapat për shkak se Kurti atë këtu vret dobësia e Kurtit si një negociator apo një aktor politik në rajonin e Ballkanit. Ai nuk e di fare intervista ndryshme që kam pasë, unë personalisht me të, për dhe kolektimi, edhe biseda, debatit ndryshme që ka pasë në Kosovë, shihet se ai nuk e kupton fare problematikën e rajonit. Edhe mënyrën se si... E rëndë kjo, nuk e kupton fare? Jo, fare, nuk e kupton se si... Çfarë ndikimi ka Vučić në vendet ndryshme në rajon dhe cila është hapësira cili mund ta shfrytëzojë Kosova. Kosova ka shumë përkrahje të mëdha në Sloveni, në Bosnjë, në Kroaci, cilin Kosova asnjëherë nuk e shfrytëzon në procesin e negociatave. Kurti fokusin ka tek Maqedonia, Shqipëria dhe konfrontimet me Vučićin në Serbinë, shtyrin në anën serbe që ta pranoi atë që ka ndodhur gjatë luftës dhe që çdo fazë dialogu të zhvillohet mes dy palëve komplet barabarta. Po ndërkohë kjo padi e për gjenocid që Kurti premton që do ta hartoj dhe do ta depozitoj në lidhje me Serbinë. E ndihmon këtë le të themi proces të negociatave, e dëmton këtë proces të negociatave, e ndihmon Kosovën të ripozicionohet apo e dëmton Kosovën? E dëmton në mënyrë të jashtëzakonshme dhe është sigurisht hipotezi më naiv që kanë bërë Vjosa Osmani dhe Albin Kurti që nga ardhja janë pushtet. Po pse? Për shkak se tema e gjenocidit është shumë tema më ndjeshme në rajon. Në Bosnjë, ku
ku fatkeqësisht ka pasur më pak intervenime nga NATO-ja dhe forcat e huaja. Vërtetimi i genocid nga gjykata ndërkombëtare ka qenë aq i komplikuar, saqë në dy vende tjera ku ka pasur shumë dëshmi për genocid, pra në Prijedor dhe në Omarska, nuk ka pasur asnjë akuzë se është ka përfunduar në mënyrë suksesshme rreth kësaj. Dhe vetëm Srebrenica është vendi në rajon ku pranohet se që ka genocid. Kurti dhe Osmani, kur e shtyn temën e genocidit, e acarojnë më shumë publikun sërb se sa që ishte acaruar deri më tani. E tema e Kosovës gjithmonë e acaron publikun sërb. Me temën e genocidit kjo bën situatën 10 herë më të vështirë. Dhe nuk jam e sigurt se janë të vedeshëm për faktin se nëse nuk ka dëshmi për padi për genocid, Kosova do të humbë një pjesë të madhe të legitimitetit të saj në rajon. Nurellare, së pari njëherë u mendoj që do të vlente si taktik që Kosova të fitonte ose strategji fundja, të fitonte ose të rifitonte një përsi morale për sa përket historisë, domos në kur ballafaqohet me përpjekjet për retushuar historinë, për të barazuar gjelatin me viktimën dhe ku kemi raste e gjyqeve ndaj ish luftëtarëve të UÇK-s. Pra u mendoj se është e vonuar kjo gjë dhe do duhet që në farë mënyrë Kosova mënyra të tjera të gjente mënyrë për ta rikthyer në imazhin ndërkombëtar si një shtet viktim në fund fundit. Dhe ka shtigje për ta bërë të gjë. Po pse padia nuk është? Ja ta shpjegoj pak. Ka shtigje konkrete për qëllimi. Ky është qëllimi për ditë. Jo, po nuk, po jo. Unë e ceka dhe unë më pa. Po, ç'është qëllimi i Albinit? Po, jo, jo, nuk është ky qëllimi, sepse po thotë ky qëllimi, padia është mjeti. Më fal para Albin. Ky nuk është qëllimi, sepse po thotë ky qëllimi ka mjete të tjera për ta bërë të gjë. Dhe konkretisht edhe ka përmendur disa për tjera, zoti Kurti në kohët e kur diskutoi ideja e tribunalit për Kosovën. Një prej tyre për shembull që mund ta bëj fare lehtë sepse ka dhe shumicën, edhe mund të kërkojë edhe s'ka deputet të opozitës që votonte, një ndryshim i kodit penal ku të mundsonte në kodin e procedurës penale të Kosovës, procese gjyqësore në mungesë. Dhe të merre konkretisht me emrat përveçëm që kanë qenë të përfshirë konkretisht, sepse dihen njihen në krime gjatë luftës. Pikërisht. Kosova ka pasur këtë problem vitin 1990. Jo, vetëm një intervim shumë shkurtër. Kosova në vitin 1999, pas intervenimit NATO, si ka nisur proceset munges ndaj shëprorve të ushtrisë Jugoslave. Për shkak të mënyrës jo objektive në cilën janë zhvilluar të procese, ka ardhur misioni i UNMIK-u dhe pasaj i ULEX-it që ti merë përsi për zhvilluar të proceset. Dakor, që është e shmëtërojë pas shtigjet? Shtegu para është kjo, me bo procese në munges, me bo jetën të vështirë edhe me nxjeto kërkesat e përpadi ndërkombëtarisht, të paktën japin një olë të madhe. Dhe ka dhëra bo... Ka vlerë juridike proceset munges të Kosovë? Ka, absolutisht po. Jo. Nuk e lejon komitetin ndërkombëtar këtë gjë. Po, s'ka rëndësi kjo gjë, më flas gjëra që bëhen në kushtet ligjore të mundshme. Po, po, kjo nuk të zhvendos. Po, falë, ata shpikoj pak të gjë komplikuar, po të shpikoj në fund. Kjo është zhvendos, se kjo, padi. E dyta. Kjo nuk të qonë... O, Arben, më gjë pak në fund se e di çfarë flas. Kam ja 10 vjet përvojë profesionale në Kosovë, e di për çfarë flas, dhe gjë kam studiuar shumë mirë. E të siguroj për të gjë. Së dyti, ka një mundësi tjetër që është me ndërtu padi, me ngrej kazus dhe me shfrytzu jurisdiksionin universal. Ç'a ndodh? Shumë shtete perëndimore me kushte normale. Rasti prokurorit spanjoll me Pinochetin. Në kushte normale, një shtet ngrej procese gjyqësore për gjarë që ndodhin në teritorin e vet ose me shtetasit e vet. Mirë po, është një tendencë e re në drejtë ndërkombëtare që adoptuara në shumë shtete përparimtare, perëndimore, demokratike, të cilat duke konsideruar se krimet kundër njerëzimit në kuptimin e shtetit të tyre, janë të gatshme me ngritje raste për krime që kanë nuk kanë ndodhur në territorin e tyre dhe nuk kanë bërë me shtetet e tyre, siç rasti i Pinochetit, po shumë raste tani aktualisht i bën Gjermania për krime që kanë ndodhur në lindjen e mesme. Kërkoj falje, kjo praktikë është përdorur. Po falura, ta mbaroj duke më përresme. Bëj shënim edhe ma komento pak më vonë. Sepse kjo është gjë e ndërlikuar për të shpjeguar. Pra këto janë shtigje të mundshme që mund t'i bëj ai me ndryshim. Pra që Kosova të nxjisë si prokuror, po themi italian, francez, gjerman, spanjoll. Po shikoni, ja kanë provat. Nisë një proces, ja bëm gjitha provat, ja jap dëshmitarët. Dhe kjo të paktën aspektin moral, sëmos ku ndot me sistem gjyqësor të vendeve të zhvilluara, edhe kredibiliteti i procesit është më i madh. Se hajtë po i zemë se Kosovë duon hakmarje. Po jo, e bëjnë Gjermanisë.
të pak në do detyroj që mos dalin prej shpis. Se ushtarët e UÇK-s ka pas probleme si pasoje po themi padive dhe pasoje thirjeve të Interpolit, më dal red code sa herë që udhëton jashtë vendit. Kemë pasur ndalim të zotit Taradina, ish kryeminist Taradina, ke pas ndalim të kryeministrit Çeku kur ishte në detyrë në Sloveni, pra të paktën me u bë jetën të vështirë. Edhe më rikthy një dimension moral. Cili është problemi me gjenocidin? Në komendë. Në shkurt para se dalin gjenocidin. Pra, problemi i parë është që me që të vetëm shkurt edhe kaloj. Tribunali i Hagës dhe gjykatat e Kosovës vetë se e përdorin praktikën ndërkombëtare. Ligji ndërkombëtar për krimet e luftës është ligji që ka precedent, pra përdoret përmbi ligjin e Kosovar, kodin penal Kosovës kur janë pyetur ligj krimet e luftës. Pra vetë se në këtë moment përdoren ato ligje. Po ti nuk mund të ekstradosh Dikovicin, i cili është komandant gjeneral i cili ka marr pjesë në krimin e luftës në Kosovë, për shkak se Serbia nuk i pranon arrest warrants të Interpolit para cilësit ndodhë në Kosovë. Kështë që kjo nuk ndryshon fakte. Jo, e para njerë, këta njerës nuk do dalë kjo praktik jashtë përdoret, veç ta korrigjojnë. Kjo praktik përdoret sot. Sot përdoret edhe në Kosovë, edhe nga Unia, edhe nga Albini. Po më dëgjoj me vëmendje. Unë thash, çfarë ka të mundur të ndryshoj sot Albini? Kjo çfarë bër sot? Ai ka mundësi me ndryshoj kodin e procedurës penale në Kosovë dhe të bëj procese në mungesë. Të paktën me i diskreditu ta njerëz publikisht edhe me rikthy moralin. Për sa i përket gjenocidit, ta shpjegoj pak. Për sa do pavarësisht dëshirës për gjenocid. Padis. Pavarësisht dëshirës së mirë. Dëshirës së mirë ka bariera mirëfillta juridike të drejtës ndërkombëtare. Së pari një herë ka të bëjë me faktin që Kosova nuk është ende antare e OKB-s. Për të çuar një padisë jo antare OKB-s, do duhet që të kesh miratimin e 9 nga 15 antarëve të Këshillit të Sigurimit dhe mos kesh asnjë veto për antarëve të përhershëm. Kjo që është pamund duke ditur rolin e qëndrimit të Rusisë, Kinës. Së dyti, si vend jo antare OKB-s, mund ta çosh veten nëse pranon pala që paditet. Dhe nëse pranon padin gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, në konventën e konventën e famshme për parandalimin dhe ndëshkimin e krimeve të gjenocidit, ku Serbia ka hyrë antare, ka hyrë me rezerva. Me rezerva të nenit nënd, përsa e përket aplikimit të juridikcionit të gjenocidës në Serbi. Që do duhet që Serbia të pranoj ras për rasi, pra do duhet që Serbia të pranoj pa di njerë, e pasaj të pranoj juridikcionin për qështje në fjalë që do ngrijet si pa di. Kjo dhe në base mund të të anashkallohet, sepse në fund fundit ishë Jugoslavia ka qenë palë kë konventës edhe si vend trashgjimtar i ishë Jugoslavisë edhe mund pranohet. Është detyruese. Po është, janë, shikoni, janë halka të komplikuara. Së përpos kësaj që është më rëndësishme, e këtu pajtohem me unën, është që çfarëdo gjykatë të vendosi, nuk mund të bjerë ndesh me vendimet e mëhershme. Po. Në mënyrë të veçantë me vendimet e Tribunalit Ndërkombëtar për Krimet kundër Njerëzimit në ish Jugosllavi dhe konkretisht proceset e bëra tashmë për Miloševićin. Kur janë trajtuar krimet e Kosovës, edhe të Bosnjës, edhe në Kroaci, dhe i vetmi rast është që shuhet gjenocid është Srebrenica, edhe pse ka pasur shkak dhe motiv edhe për të tjera raste. Po, po. Dhe është e vështirë që të hamendsohet që GND-ja, gjykata e drejtësisë, të dalin ndesh me procedura të mëhershme të të njëjtit sistem, sepse në fund fundit edhe pra, që gjë në këtë lloj kuptimi, për të kuptim, sa me ju fut një aventure me shumë pikpyetje, me shumë pengesa, ka të tjera shtigje që janë të prekshme, nëse me të vërtet... Politikisht, themi dhe njerë, politikisht, kjo e rivendos në vëmëndje të qështje në mardhënjes... Kjo të regoj naivitet dhe mos njojë sistemit, Alban. A që po themë unë, është që regoj naivitet dhe mos njojë të sistemit mardhënjë nërkomtare. Kjo të regoj me utalë me qëtarë me ngritë për qëmëri realiste. Kjo të regoj një munges të theksur për përgjithshmëri së rëllos me emocione të një plage shumë të madhe, duke kryuar iluzione se me vërtet Kosova në kushtet aktuale, duke shku edhe ndesh me partneritetet, duke bërë surprizën dhe partnerve dhe interlokutorve që kemi në dialog, ka fjanë përshirë bakë Amerikës, Bashkimin Europian që më bërshesin më dhe në dialogut, duke kryuar përgjithshmëri të reme, duke thënë që ne mund të bëjmë pa di. Dhe kjo është gjë e keqe se populli i viktimizuar dhe dhimbshëm kërkon shpagim në farë mënyre. Prandaj unë mendoj që nëse ka për një më, nëse ka me të vërtet, ka shtigje alternative për ta rivendikuar. Kjo do të thotë tjetër gjë. Ne mund të bëjmë një rikthim moral tonë në arenën ndërkombëtare. Si për shembull, duke investuar fondet e qeverisë
në memorie kolektive, në botimet të drejtësisë transicionale, në ndërtimin e memorialeve. Nuk ekzistojnë. Memoriale po, edhe botimet. Memoriale, memoriale ku me fillta. A e dini për shemb se sa edisa qendra kërkimore të Holodomorit të Ukrainës kanë shërbim Amerikës. Ka 35 në për universitete amerikane. E në Kosovë nuk e ndërtojmë një qendër të tillë. Pra nëse ne duam me të vërtetë me fituar një epërsi morale, edhe në memorien kolektive europiane, dhe për të shmangur çdo përpjekje për ta përmbysur historinë, për ta retushuar e për ta deformuar dhe për barazuar xhelatin me viktimën, ka forma të tjera. Qartë. Premtimi për një padi është një taktikë e urët, mendoj unë, publicitare për të shmangur përgjegjësinë e për të vonuar, sepse shanset për të bërë janë minimale. Janë minimale. Bie tre gjëra do theksoj unë. Një, bijem dakord që qëllimi i kësaj padie është për të rivendosur këtë debat, agresori dhe viktima, dhe për këtë besoj bijem dakord. E dyta, kam një problem me tempizmin në arsyetimin tënd, Adri. Padia dhe rruga që do ndjeki, rruga ligjore, që është vërtet shumë e komplikuar, në kuptimin kohor, do marrë shumë të tepër kohë ndoshta se sa vetë negociatat midis Kosovës dhe Serbisë. Negociatat do të fillojnë më shpejt dhe mund të mbarojnë më shpejt se sa rruga deri në vendim të kësaj padie. Ky është momenti i dytë, pra në kuptimin e tempizmit nuk justifikohet. Justifikohet, ai po përpiqet ta dëmtoj dialogun duke bërë një, duke nxjerr nga menga një mënyrë për ta sabotuar dialogun dhe në mënyrë veçantë duke fyer edhe partnerin ndërkombëtar që për një kohë gjatë kanë qenë vendimtar në mbijetesë së krimit në mbijetesë. Nuk e besoj qëllimin e tij. Nuk e besoj. Po tani ti bëhe ke psikoanalizë të motive të brendshme emocionale të Albinit, cilë është qëllimi i tij? Se është duke gabuar, është duke mos ndjekur shtigjet e duhura, po nuk është ky qëllimi. Jo, qëllimi është diun qëllimin. Jo, dakord. Qofse ti për shembull e ke me intuit, donë me din motivet e brendshme të Albinit, unë po të them nisem një lloj retrospektive çka ka bërë deri tani. Të njëjtën sjellje ka pasur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka pasur mundësi me shkolla tim negociu dhe në fund e popullit bëhet dakord, dilte kundër. Sikurse doli kundër për shembull Ramush Haradinaj në samitin e Berlinit kundër Merkelit edhe Macronit. Ndërpreve, ndërpreve. Pra, e treta. Dhe e treta. Po jo, po ti po bën tani analiza e treta. Unë për mendimin tim, ky është qëllimi, tempizmi këtu është një moment që duhet ta vendosësh në arsyetim dhe e treta roli i Shqipërisë, roli jo vetëm pasiv, po një rol i munguar i diplomacisë shqiptare në raport me këto diskutime, pra një rol invadues fillimisht, paternalizues, një retorike ashpër të kryeministrit të Shqipërisë me liderat e Kosovës her pas here gjatë kohës i këto diskutime ishin fokus, deri në talljet kryeministrit shqiptar, provokime që Shqipëria i bëri Kosovës gjatë saj kohe, kryesisht me procesin e mini Schengenit, duke vendosur në pozitë shumë vështirë politikën kosovare, dhe dyshimet forta se lidera shqiptarë dhe në Kosovë, po kryesisht Shqipërinë, të rastë Shqipërinë po analizoj, kishin prehur lapsin për të bërë korrigjime kufish. Pra, këto tre momente doja të evokoja. Qartë, dhe po thuaj që Albin Kurti në këto tre momente po rivendos edhe njërë pozicionin e Kosovës përballë Serbisë. Ky ishte vetëm një moment. Në lidhje, pra, ky ishte një moment. Unë mendoj se qëllimi Albin Kurtit është të vendosë në debat publik faktin se agresori është Serbia, viktima është Kosova. Dhe mënyra se si e vetmja rrugë që se ky debat mund të marrë udhë është nëpërmjet Serbia, serbët pendohen për krimet. Ky është fillimi i pajtimit midis serbëve dhe shqiptarëve. Unë nuk shoh një mundësi tjetër. Albin Kurti mendoj se në qëllimet e tij e ka ta vendosë debatin i cili u dëmtuar rënd nga proceset e gjykatës speciale. Okej, mirë, kalojmë. Rruga pastaj pjesërisht bie dakord me Adrin. Kalojmë publicitet dhe rikthehemi në shumë pak minuta në pjesën e fundit. Në fakt do të donim flisni më tepër, megjithëse edhe në pjesën e parë trajtuam atë Europën se ku po shkojmë. Do të flasim në pjesën e fundit pikërisht për këtë kontekst 76 vite pas fitores mbi fashizmin. Pas pak.
9 maj këtij viti shënoi 71 vjetorin e themelimit të Unionit Evropian, ose siç e quajmë gjerësisht Dita e Evropës. Udhëheqësit evropian u mlodhën të dielën në Strasburg në konferencën për të ardhmen e Evropës. Bashkimi Evropian është bërë shtysje shtete të ndryshme të finalizojnë marrëveshje me rëndësi të mëdha ndërkombëtare. Fundi i marrëveshjeve të tilla gjithmonë sjell tendenca për ndryshime të reja gjeopolitike. Në këtë periudhë, ekstremi i djathtë ka arritur që t'i bindë qytetarët e vet se problemet ekonomike po shfaqen për arsye identitare. Perëndimi, ekstremin e djathtë po e mban nën kontroll, ndërsa shumë vende lindore, si Rusia e Serbia, xenofobinë e djathtizmit ekstrem po e kthejnë në shkëputjet etnike si në Ukrainë, Ballkane më gjerë. Pas luftës së dytë botërore, rrëfimi themelor i Evropës së Re ishte fashizmi, por solidariteti mes njerëzve dhe kombeve të prekura nga tmerret naziste ngjalli një forcë lëvizëse midis aleatëve fitues me angazhimin për ta zhdukur fashizmin. Por edhe antifashizmi është keq interpretuar nga udhëheqësit që kanë ardhur në krye të tyre. 75 vjet pas përfundimit të luftës, ajo çka do duhet ishte një moment kur Europa reflekton për një nga arritjet e saj më të pasura civilizuese, është reduktuar në argumente të vogla midis fqinjeve. Udhëheqësit kryesor dhe partitë politike kanë kërkuar të rehabilitojnë figurat historike bashkëpunuese naziste. Historiani britanik Dan Stone argumenton se mbi 7 dekada që nga fundi i luftës së dytë botërore, ne kemi dështuar të ruajmë mësimin kryesor nga lufta. Demokracia liberale, me të gjitha gabimet dhe tmetat e saj, ka fituar. Ka një numër në rritje të shteteve ku dënimi i skaluarës fashiste tani konsiderohet jo patriotike, ose një formë revizioniste e përmbysjes pro-sovjetike. Për brezat pas luftës së dytë botërore, ata që e kishin jetuar atë dhe veçanërisht ata që e kishin luftuar atë, antifashizmi ishte shumë real. Për të lindurit pas saj, veçanërisht në Evropën qendrore dhe lindore, ishte pjesë e bagazhit ideologjik me të cilin u rritën dhe u tjetërsuan gjithnjë më shumë nga realiteti i tyre. Duhet të ketë një mënyrë për të futur ajër të pastër në antifashizmin e shekullit të 20, thot historiani Stone. Ajo që ne shohim tani është një ringjallje modeleve fashiste të të menduarit, estetikës fashiste, sulmeve të mobilizimit fashist ndaj liberalizmit, mbi të drejtat individuale, si dhe mbi grupet veçanta siç janë refugjatët, myslimanët ose hebrejt. 75 vjet pas fitores së aleatëve mbi fashizmin, nacionalistët e linjës së ashpër dhe lufta propagandistike e luftës së dytë botërore të Putinit po shkaktojnë diskreditimin dhe rënien e frymës së antifashizmit në Evropë. Ok, kemi ardhur në 10 minutat e fundit të Spotlight. Una, je një gazetare që ke reportuar duke filluar nga Bruxelles, përfshi edhe shumë vendet të Europës lindore, të Europës qendrore, të Ballkanit, gjithashtu të këtij rajoni që po flasim. Ç'është kjo Europë që ne po shohim 76 vjet më mbrapa? Ke raportuar shumë edhe në lidhje me të gjithë këto tendencat autokratike, por edhe të djathtës ekstreme europiane. I shikon si një rrezik real apo si fenomene të një situate krizash, të cilat me mbarimin e krizave natyrisht që minimizohen përsëri? Një gjë të përbashkët që kanë gjitha vendet e Evropës qendrore dhe lindore, si dhe të Ballkanit, është se urejtje ndaj komunizmit, apo ato që ata e përfitirojnë si komunizmin në vendet që kanë qenë pjesë paktit Varshavës për komunizmin rus, ndërsa në Jugoslavi, në Shqipëri, komunizmin e lloj tjetër. Shqipëri këj fenomen vrejt pak më pak, po ajo që ndodhë është se tash kur ne festojmë 76 vjetorin e përfundimit luftës dytë botërore, momentin kur Evropa për herë të parë në histori ka një frym të bashkuar, është se antifashizmi, pra lufta, jo domosdo vetëm kundër Gjermanisë fashiste, apo naciste, italisë fashiste, shihet, nuk trajtohet më si një luftë kundër asaj ati fenomeni i cili ishe popujt si të ndryshëm, qytetarët si të ndryshëm, pakicat si të pavlera, fetë jo majoritare si të pavlera. Këtë e shohin si një fenomen problematik dhe aktivisht mundohen që da asgjësojnë nga retorika e përdeshme. Në Poloni, Hungari, Ukrajin, Kroaci, Bulgari, antifashizmi shihet ekskluzivisht si import rus, pra diçka që është imponuar nga bashkimi sovjetik, dhe aqë shumë e urejnë këtë fenomen, so që shkojnë në ekstremin tjetër. Dalin të paraqesin vetëm mënyrë që një vend mund të jetë patriotik, apo ta duaj veten, është
të jetë të luftoj kundër antifashizmit dhe të jetë shumë insular apo i mbyllur dhe të luftoj ekskluzivisht për drejtat e veta. Pra ka një lloj revizionimi të historisë për sa i përket atyre personajeve dhe asaj historie që po, në rastin e Kroacis apo në rastin e Polonis të bashkëpunimit me Gjermanët apo në rastin e Bulgaris. Këta njerës shihen heroj, shihen si heroj. Njerës cilë kanë bashkëpunuar me nacistës shihen si heroj. Lituania o gjithashtu dhe një shembul ku kjo ndodhë. Pra njerës cilë kanë organizuar kampet e përqendrimit, kanë vrarë me qindra mira hebrej, kanë marë pjesë në krimet luftës dhe luftës dy botërore, sot shihen si heroj të popullit. Po, është kjo le të themi një tendencë e zgjeruar në këto vende apo jemi prapë në alternativë në Deutschland, Gjermani që ka parakalu Partinë Socialdemokrate, është pretendente e dytë në garë dhe është një parti e cila flirton haptazi me idet naziste. Me idet naziste dhe madje edhe me simbolikën edhe me veprimet e me aktet. Gjermania është prapë shumë e kufizuar kjo për shkak të rolit të Gjermanisë së pasur. Po në Poloni, dhe Poloni, Hungari, kemi festa të hapura, publike, të organizuar nga qeveria, nga pushteti, ku glorifikohen bashkëpunëtorët nacistëve. Kjo është tendenca europiane sot, apo është fenomeni momentit? Jo, kjo është një pikpyetje që vjet vlerave europiane. Ka një seri botimesh e studimesh të ndryshme të komparativistëve të shkencave politike, po të fushave të tjera të shkencave sociale që flasin për një rrëshqitje të demokracisë, për një përkeqësim të demokracisë. Përfshi edhe Freedom House-in, i cili së fundmi ka vënë duke që 75% e popullsisë botës jeton në 73 shtete, të cilat kanë pasur një zbrapsje domethënëse në demokraci. Po ashtu raporti Economist Intelligence Unit, e cila nxjerrën e parë se ka arritur pikën më të ulët ndonjëherë të raportit nga 1-10 katar 2.5-5.36, më të ulët që ka pasur ndonjëherë prej 2006-s niveli i demokracisë botëror, duke vënë duke që vetëm 8.4% e popullsisë botës jeton në shtete që kanë edhe konsiderohen demokraci liberale të plota. Pra kemi një lloj pikpyetje të madhe të demokracisë liberale që për të kthyer tek ne dhe rasti dhe tek tema që hapet ti, vjen në pikpyetje në mënyrë veçantë fuqinë tonë për ta shtyrë përpara projektin e liberal demokracisë me forcat tona. Për neve integrimi evropian, perspektiva integrimi evropian, ndërhyrja, presioni që atje ka qenë shumë fuqishëm. Në momentin aktual kur Evropa është e rëmujshme, ngjelle vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës. I vetmi partner i besueshëm, i cili ka një interes dhe një vullnet edhe një prani edhe një konsistencë në përpjekjet e sfidat, është Bashkimi Evropian, është Shteti i Bashkuar i Amerikës, jo Bashkimi Evropian. Këtë kemi parë edhe me reformën e drejtësi, por edhe reformat e tjera në përpjekjet që bëjmë për të punë. Dhe është pak edhe është për të ardhur keq pak më shumë sepse sot kemi një lajm të tipit që për pak u hapën negociatat. Pra i bie një për pak më shumë për Shqipërinë. Pra u lodhe me këto për pak më shumë për Shqipërinë, sepse u bëra herë katërt që kemi të lëpërcimëri. Dhe po themi edhe provoj personale, unë 2003-2004 ka bërë një master për studime europiane në Angli dhe në 2003-shin na çuan si pjesë të studimit në vizitë dëmore në Strasburg. Atëre përflitej që don ishin në plan të hynin 2004-ën vendet e Visegradit, vendet baltike, përfshirë Kiprën dhe Slovenin dhe kur flitej për vendet e tjera, po thoshin për Shqipëria me këtë ritëm diku nga 2014. Mua më duke ish super larg. Kisha sa shok polake, çek, klasja prezilie, se së shpejta do hynë në be. Ndërkohë tani me rradhat e vizave, vetëm ato mendoja një çaf dhimbje, çaf zilie që kisha për ta. Imagjino atë më duke i larg 2014. Sot as që flitet më për 2024. Pra në këtë aspekt jemi humsit të mëdhenj. Dhe më sa duket kjo një çka një fat që po na ndjek në shqiptarët, se ishin të vonuar për tiku nga perandoria osmane, Të vonuar për të ikur nga perandoria komuniste, po themi, e tani të vonuar për të hyrë në perandorinë evropiane. Gledis, për fat keq ne humbëm atë bonusin e rënjes së perdes hekurt, ku kishte një pozitivitet nga vendet themeluese dhe vendet perëndimore të Evropës për të pranuar qovë dhe me disa defekte vendet e Europës qendrore lindore. Shumë prej tyre kishin reforma të pambaruara mirë, për shembull krahasojmë Slovakin, ka shumë gjashmërira me Shqipërinë, por ishte tjetër kontekst, tjetër situatë, u tolerua më shumë, ju dha dora, u ndihmuan. Nuk e kemi, për fat keq, ne kemi humbur këtë mundësi, nuk e kemi më këtë pozitivitet, këtë kujtesë
të vuajtjes nga komunizmi që vendet tona kanë pasur. Pra, ne duhet kemi një retorik të re për qasje ndaj Evropës, një përmirësim imazhi dhe sigurisht që duhet jemi më pragmatik. Tani ne pam dhe për çështjen e vaksinave brenda Evropës, masat kundër Covidit, që ishte çdo gjë u kthye çfarë marr, çfarë jap. Më parë quam ne në Itali mjek, sesa vende tjera të Evropës perëndimore shumë të zhvilluara. Pra, duhet kemi një përqasje më ndryshe, ta idealizojmë më pak, të jemi më pragmatik, por edhe të bëjmë dhe pikpyetjen, të vëmë dhe pikpyetjen tek vetja, që ne çfarë ofrojmë Evropës. Qartë, sepse nga nuk mund të pretendojmë një dashuri pa kushte, pa afruar asgjë. Pse se jemi në Evropë, një Europë e cila në vetvete ka filluar dhe ka dilema të mëdha. Një Europë e cila, si që tha una pak më parë, edhe Adri e theksoj gjithashtu, ka tendenca, ne po shikojmë, ti përmënde Gjermanin, po vitin tjetër janë zgjedhjet në Francë dhe Le Pen, shikohet si favorite kryesore në këto zgjedhje në Francë kësaj here. Pra një Europë ku Salvini në Itali është pjesë e qeverisë, etjere, etjere. Kemi shumë historira në këtë... Voxin e Spanjë. Në këtë drejtim. Një Europë e këti lojë, a e umbet perspektivën tonë dhe a rrezikon tek ne, pikërisht këtë busull të demokracisë që kemi, që ne duhet ndjekim. E rizikon, por mendoj që orientimi jonë duhet jetë më i qartë, sepse ne nuk duhet të duam Europën, po themi në pikën më të mirë të saj, në atë moment që ne e mendonin paktën vitet 90, kur gjithë idealizonim. Është një Europë që ka probleme, do të ketë probleme, edhe nëse ne antarësojmë i nesër, sigurisht që këto probleme do të jenë. Çështja është që ne do të vendosim një raport se çfarë do të përfitojmë, çfarë do të japim në këtë union. Është dhe arsyeja tjetër e përmendi dhe zëvendës kryeministri Grubi që dhe për Maqedoninë, për fat keq ne s'kemi alternativë tjetër. Kudo që të shohim, duhet të shohim nga lindja. I kemi provuar, nuk është se si kemi provuar këto alternativa, nuk kanë funksionuar për Shqipërinë, destinacioni për shqiptarët mbetet në pavarësi nga problemet. Kashau, një fjalë e fundit për ta mbyllur. Në thelbin e procesit integrimit evropian të Shqipërisë, nuk ka të bëj fare edhe në momentin që jemi me pranueshmëri mosmarrveshje të identitetit. Jemi në ky proces, qëllimi i këtij procesi është ta bëj Shqipërinë aty standardi, pra standardet e demokracisë, të lirive ekonomike, politike, sociale, zhvillimore, të jenë të tilla, që ne të jemi pjesë e bashkimit evropian, pra të kemi plotësuar ato kushte. Bëhemi apo jo antar të bashkimit evropian në këtë kuptim siç u diskutua, është më pak e rëndësishme. E rëndësishme është kjo, kemi Europë këtu brenda. Ky qëllim dhe kjo, po, dhe ky qëllim për të na europianizuar, ky nuk do dëmtohet. Jam i sigurt që institucionet evropiane nuk do të lëkunden dhe nuk do të kenë një flauktacion apo paqëndrueshmëri në orientimin e Shqipërisë në her pas here bërjes roadmap-it për Shqipërinë për të arritur këto standarde. Okay. Ju falenderoj për bisedën që zhvilluan, falenderoj Una Ejdarin, Adri Nurellarin, Arben Gashaun, gjithashtu Gledis Gjepalin, zëvendës kryeministrin e Maqedonisë Veriut, Artan Grubin, që e kishin pjesën e parë nëpërmjet lidhje Skype. Gjithashtu edhe juve që na ndoqët. Miru pafshim, do të shihemi të mërkurën në orën 22:30. Natë dhe mirë.